I'm Grace. Princesh Grace, për të qenë një princesh dhe të plotësor disa kushte. Si fillim, dhe të kesh një prall që të regon një historin të ndë. Si? Nuk e keni lexuar historin tim në libra në pralla? Jo? Sigurisht, sepse nuk e shkruar ende. Asi prall nuk është bërë shtatshme për mua, se cila princesh mund të isha unë. Ha? Mendoni, sigur për ralla ime, që ishte si ajo e përbardhës? Ishte se që na ishte. Na ishte njëherë një princesh, e cila për të fshirë nga njërë kësaj, u strehua në pyll, në shtëpin e shtatë burave të vegjël. Pa më thoni pak, me gjithë këto pemë që prite në Shqipëri, ku mund të gjion një pyll? Edhe nëse kam betur ndo një pyll, të nuk të shesir një ketër, një më shtatë bura që rinë bashkë. Kam një variant më të mirë. Historia ime mund të jetë si princesha e cila po t'i pretkun. Asë kjo për rranë nuk më pëlqenë, është e rezikshme. Në koronavirus që po qarkullon, po të putë pretkosa dhe zhaba, infektohem direkt. Pralla Aurorës, bukuroshqe së fjetur, do ishte ideale për mua. Dëgjoni në versionin tim. Princesh Grace, duke marë mësimi që ndistarije nga gjyshe e saj, shpon gishtin me një qilëpër të ndryshkur, relike që gjyshe aron të qën nga lufta e parë botërore. Aurora ranë e gjumë të selë dhe risa. Asë ke pralë nuk është e përshtatshme për mua. Aurora sionë nga puthja e princit, po ku ka princ që babi im të alioj të më puth. Maksimumi të të më bëj të ta nosën. Nuk e të kushte, unë vendos një princesh në Instagram. Është shumë e thjesht. Mjofton të ishe bukur dhe mos kesh asë një talent. Këtu që ndërron probleme. Unë jam e bukur, për kam edhe talent. Japim lajmet. Një princesh, pa dyshim që duhet të jeton në një palat të manë bretror, të kenë një katë qithin vetë për vete dhe të jetoj e rëthru nga një park i madhe i gjelbëruar. Po edhe, kushtet cilat i plotsoj dhonë. Jeton në një palat të madhe, në një hapsirë prej 65 m², ku jetoj unë bashkë me 5 antarë të tjerë të familjes, rrethuar nga një park i mandër time ku ngrihen pallatet çdo ditë. Shumë e rëndësishme për një princesh është dhe garderoba e saj. Veshët e seluara vetëm për mua nga stilistën më të mirë. Këtë pjesë mu ma mundëco kushnina ime, që është mo e madhe se mu. Veshët që asaj si bënë mo, ajo më dhurë mu. Dhe kur i vesh më thot, Mami Grace, pas ke vesh fustonin time? Po sigurisht që e kam vesh, prandaj me këtë dhuru, ti vesh dhe të mi përmenësh ti. Një princer du të ketë një buzëqeshje 1 000 000 dollar, një buzëqeshje e shtirër. Në këtë pikë dorëzohen.
Unë jam e lumtur dhe qesh me shpirt, nuk shtiram. Shtëpia e vogël, veshit e kushërirës dhe familia ime më bëjnë princeshën e mbretërisë më të lumtur. Mostarojnë princën e kaltër, a i është babi im. Dhe diamante më kurorë ndodhe në mëndjen time, imaginata. Falem dhe.